Jo larg komunës së Lipjanit, konkretisht në fshatin Bajnc, gjendet burimi i cili ka veti shëruese. Ky uji nuk është i zakonshëm, ai shëron disa sëmundje. Vendi rreth burimit është i rrethuar me male, del nga shkëmbin dhe pavarësisht stineve, ai është doherë ngrohtë. Lia ujit, sëmundjet e luksit dhe sëmundjet e lëkurës janë disa nga sëmundjet që pretendohet se shëron ky ujë. Ky ujë buron këtu shumë vite më parë, por viteve të fundit qytetarët e kanë rinovuar me gurë thi, duke e lehtësuar vetes dhe vizitorëve të komunave të tjera që ta vizitojnë atë pa ndonjë pengesë. Banorët pretendojnë se ata personat të cilët i pinë këtë ujë shërohen dhe nuk do të kenë probleme me luksin dhe nuk do të preken nga sëmundjet e lëkurës. Për të kuptuar më shumë për vlerat rreth këtij burimi, Isa Batiu, banori i këtij fshati, na tregon më shumë detaje. Sipas tij, këtë ujë banorët, por edhe qytetarët nga vende të ndryshme e përdorin për pije dhe shërimin e disa sëmundjeve. Megjithatë, ai ankohet për mos mirëmbajtjen e tij si duhet nga ana e qytetarëve që vizitojnë këtë burim. Kam punuar 35 vjet në Australi, qysh mas luftë e mardhim kthyer po jetoj në Kosovë. Këtë vend këtu shpesh e vizitoj, unë pëlqen shumë vend i bukur, vinë njerëz zotëni, ky ujë këtu vinë morë në gjinja për pije, për sene, por nuk unë pëlqen se nuk ashtë i përparum, nuk e mojnë mirë. Këtë vend ishtë duhet me mojtë pak ma bukur, që morë dhe turistat, e njerëz të ujë e morë me vizitu këtë vend. Ujtë ma shumë e morëm, që të ka e me lasë ftyrën, sytë, për sytë, banë hajnë, por dhe për pije ka pak që të morë. Lumni Shala, prej fshatit Vrell, thot se këtë vend e një qysh prej të parve të ti. A i prej shumë kohësh e shfrytëzon ujnë për shërimin e sëmundjeve dhe për dërimin e këti ujë u a rekomendon personave të tjerë, duke ushtuar se unë dimon shumë. Por na jena këtu një fshatit, për me thonë drejten, ata të partë të tërë, janë këtu një fshatit Resinës, edhe e dina që kjo ujë është shumë shërus për shdë sen. Ma shumë të shkja lija ujë që i karo së tashtëmive, që në të në onë, se i vishë përvisë të na, o është dhe për me esil, për lija, për shamët, në për tërëpë që ki, që si sa. Shko, shko nevoj, i thuj në gjithë për këtë që me ardhë, shumë shërruës, shumë ujë mirë, shumë ujë pashtë. Përveç se mundjeve të lëkurës, edhe qytetarët që vuajnë nga problemet me luksin e vizitojnë shpesh këtë vend. Muj Bilyk Bashi, një banor tjetër, thot se mban mend këtë vend prej kur ishte fëmijë dhe që historia këti burimi është përcjellur brez pas brezi. Unë i lindu një rritën një më këtu këtë burim është qysh brez mas brezi. Më të thush edhe 200 vjetë burim. E maj menë, si se e maj menë fare mirë, jemi lakë të edhe heret për para pa. Vizitat e këtë burim shtohen nga vitin e vetë, qytetarë të shumë, bushin shishet me ujnë e këti burimi për ta konsumuar atë. Gjatë sezonit e verës, qytetarët pastrohen në këtë pishin, ujë se cilës rrjedh pikërisht nga burimi, pasi besojnë se ka veti të shëruset e ti.